Unë kam 20 vjetë që bëj emisione për shëndetin. Këtë vit, Klinika 24 do tjetë shëndeti juaj në Report TV. Kësie, që të kalove? Klinika 24 është emisioni që mua më identifikon. Mendoj që shumë e rëndësishme të bëhet një emision shëndeti, sepse popullata ka gjithmonë nevojë për informacion. Dhe ajo çka ne googëllojmë, kërkojmë personalisht, jo gjithmonë arrin të jetë selektuara apo ajo e duhur, dhe në disa raste mund të bëjë edhe dëm.